Në emën të grupit deputetja Teuta Haxhiu apo Timja? Me kartel të zonjës time Kadria, ju lutem. Deputetja Teuta Haxhiu e ka fjallën. Gjithmonë kartela është e imja, të mundon është e emri im, për shkak e din, po është kartela ime dhe unë po e lypi fjallën. Pra ndaj më skërko anash për tekst. Thjesht, kërkove në emën grupit dhe në emën grupit prapo e them. Unë vetëm një pyetje kam këtë aspekt. Ky projekt ligjë, po mbetet, ko pas kohë për mos mu votu, tendenca për mos mu votu një ligjë, i cili mbetet gjithmonë dhe nuk ka qare ky kuvend pa ja dhënë dritën e gjelbërt. Është morale, mbi gjitha, mos flasë për ata që ish dashtë mi ja dhënë me kohë që unë kom pritë që kanë meritan këtë aspekt me imbrojt vlerat e luftës. Në ledzim të parë, për opinionin jo për ata deputet se deputet e din, në ledzim të parë në nënkupton drita e gjelbërt për të punu, amandamentoni, ndryshoni, qka të dëni, por jepja një dritën e gjelbërt, sepse kjo është loja. Mos votimin ledzim parë është pikrish loj, regjë. Edhe unë këto nuk po e kuptoj, duke ditë kontributin e juj, unë kom kuptu që ju si shokë, kini me gjithë mundësin matë mirë mi bëni leqë për mi mbrojt vlerat e luftës. E tani edhe këtu po të ndoni me bo politikë, sinqerisht fatkesisht kjo pëndodhë vetëm kuvend. E pëndodhë prej aty një që nuk ishtë dashtë me ndodhë. Zonja kryesuse, Arben. Zonja kryesuse, unë nuk kam më shumë shtu se sa qëndrimi i lidhjes demokratike të Kosovës për këtë ligjë. Fjallën e mora sot me shkas që për prest kuvendi Republikës Kosovës komisionirin e bashkimit e Europian për zgjerim dhe fitinësit e mirë. Dhe ju lutem, kjo seancë nuk i plotëson kushtet teknike minimale për të aprit një personalitet të respektuar qëfare sot do të kemi këtu. Shikojeni, nuk du të sot tira dhejës problemet, vetëm një, për është e paligjshme që ne sot të mbajmë një seancë të tilë pa teknik për përkëthim. Dhe këtë është gudzon me ndodhë, edhe së mundët me ndodhë, edhe dikush du të me dhonë përgjëqësi. Ska, nuk ka as kufje, 90% të këtu ullseve tona nuk ka kufje për përkëthim, dhe kjo është pa përgjëqësi totale e kuvend Republikës Kosovës. Mos flasë që deputet pin uj në për shishet plastikës që një vite ma shumë, mos flasë pasaj për gjona tja që da ngresim një dit një tem të veçanë në kuvend, po ju lutëm sot, duhet urgentisht mi plëcu kushtet për me mbajt seancën që përpresim për 5 minuta 10. Faleminderit. Zonja Gaxherri, unë një lësë juve si deputet të gjithve, që t'jemi me ko, edhe t'jemi në vendet tona, edhe të respektojmë masat, ashtu si që janë rekomandimet e institucioneve, për përkëthim, unë nuk kam informata që nuk ka të siguruar, besaj që përkëthimi eksiston, sa ju përket tasave plastikës, kështu s'kam koment, ju e dini cila është arsyeja pse janë këta tasa. Zonja Gaxherri, ju kësha lutë, mos bërtetni, ulun ju lutëm në vend dhe mos bërtetni, ulun vend dhe mos bërtetni. E para punës, diskutimi juaj ishte jashtë pikës dhe ju nuk keni të drejtë të flisni për atë çështje. Fjallën... Zonja Gaxherri, mund të uleni, nuk keni nevoj të bërtesni dhe për informaten e juaj, ju nuk ishit të drejtë, drejtoni ato fjallë në mes të prejk ligjit. Me gjitha ta urdhani, ullur dhe pa bërtim, thuani ato që keni dëshirë të thani. Zoj e ndëruar, unë nuk bërtas,
por ti kur më ndalon fjalën, mu un dura me përdit më të madh për më ndëgjuti, se pa mikrofon, mikrofon nuk ndëgjon ti atje. Dhe ti edhe kur ndëgjon, vepron çu çdon ti që nuk mundesh, nuk i të drejt. Edhe një herë po e përsëriti, nuk thash atë që e that ju, po thash deputet nuk kanë kushte me mbajt seancën sepse nuk ka teknik për kthimit. Çështje tjera që na mungojnë neve, do t'i diskutojmë një ditë në seancë të veçantë. E tash unë po ju drejtohem juve, sekretarin e kia aty afër, për 5 minuta 10 kur kemi me fillu seancën, duni me pajis deputet me pajiset e përkthimit. E jeni të qartë tash ti? Ju faleminderit zonja Gaxherri.